Leqëvënësit francezë do të hedhin në votim të mërkurën një mocion vot besimi kundër qeverisë që pritet të kalojë dhe të zhysë edhe më thellë në krizë politike ekonominë e dytë më të madhe të eurozonës. Nëse nuk ndodh një befasi në çastet e fundit, qeveria e kryeministrit Michel Barnier do të bëhet e para që shkarkohet përmes vot besimit në 60 vitet e fundit. Në një intervistë televizive të martën, Barnier tha se ende beson se qeveria e tij mund të mbijetojë vot besimit, i cili pritet të mbahet në mbrëmje pas një debati që fillon më herët. Por partia e ekstremit të djathët, Tubimi Kombëtar, ka bërë të qartë mërkurën në mëngjes se do të votojë së bashku me partitë majtiste për të rrëzuar qeverinë. Majtistët dhe djathëtistët së bashku kanë votat mjaftueshme për të rrëzuar qeverinë. E pyetur nëse Tubimi Kombëtar do ta mbështesë vot besimin, deputetja Lori Lavalette tha: "Padyshim që po." E pyetur për pasojat katastrofike që kanë paralajmëruar Barnier dhe ministrat e tij, ajo shtoi: "Nuk ka arsye që kjo të çojë drejt kaosit të madh. Nuk do të shëmbet gjithçka." Ministri i Brendshëm francez Bruno Retailleau tha ndërkohë për CNN: "Asgjë nuk ka përfunduar deri kur të votohet, por mund të shohim se po shkojmë drejt rrëzimit të qeverisë." Presidenti Emmanuel Macron mund të kërkojë Barnier që të qëndrojë si kryeministër në detyrë derisa ai të gjejë një kryeministër të ri, gjë që mund të ndodhë vetëm vitin e ardhshëm. Kriza politike mund të dëmtojë ndërkohë bizneset, konsumatorët dhe taksa paguesit, thon ekspertët.